Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Ja si të trajtoni infekcionet urinare me këto receta, mësojeni para se tjetë vonë. Infekcionet e traktit urinar, ITU, ndodhen kur mikrobet infekcioneve infektojnë në fshikëzën, veshkat, uretrën dhe pjesë të tjera të sistemi tuaj urinar. Infekcionet e traktit urinarë zakonisht shkaktohen nga djegjet kur urinojmë dhe mund të prekin bura dhe granë. Infekcionit traktit urinarë mund të shkaktohi edhe hethet të dridhura dhimbja abdominale dhe shkarkime jo normale. Por si të trajtohen ato në mënyra naturali në kushtë e shtupie për të evituar edhe efektet anësore të ilaqeve? Ka disa mënyra që ju ndihmojnë të trajtoni në mënyrë natural e infekcionet dhe në këtë video do i si sjedhim për ju. Gjithashtu është të rëndësishme të përdorni sotën e bukës. Për neutralizimin e niveleve të aciditetit të urinës dhe do të ndihmoj në zbutjen e dhimbjes. Përzirja një lukë qaj me sotë bukja me një gotë me ujë do të kontriboj në eliminimin e acidit të pranishëm në traktin të uaj urinarë si pas health line. Marja e regull të e probiotikve mund të ndihmoj në trajtimin e simptomave të infeksyoneve urinare. Hani ananasë Enzimat në ananas të quajtur bromelain janë testuar dhe provuar që hapin rezultate të rëndësishme në trajtimin e infeksioneve të traktit urinar. Funksionet antiinflamatore të këtij fruti trajtohen shumë më shpejt me problemet tuaja kur kombinohen edhe me metoda të tjera. Panikos Jo vetëm njerëzit i njohin efektet dhe di e tij pozitive. Bakteriet e shëndetshme në të luajnë një rol të madh në trajtimin e infeksioneve urinare. Shmangni kosin e përpunuar pasi përmban sheqer gjë që kontribuon në trajtimin e këtyre infeksioneve. Uthulla e mollës ka shumë përfitime shëndetësore. Nëse ju pini uthull mollë do të ndihmoni në mbajtjen e shëndetshme të sistemit tretës dhe atë urinar. Vitamina C në dietën tuaj është elbësore për shumë funksione të ndryshme trupore. Mjekët ka në vënëre se kjo vitaminë është veçanërisht e mirë në luftimin e aciditetit në urinën të uaj dhe parandalimin e bakterjeve që mund të zhvillohen në të. Infekcion e sistemi të urinar fillon në rrugët tona urinare të cilat përbëhen nga veshkat, uretret, kanalet e urinës, fshikze e urinës dhe uretra. Por si mund të parandalohet kjo problem dhe cilat persona janë më të predispozuar për të prekur? Të gjithë njerëzit janë të rrezikuar për të prekur nga infeksionet e urinës. Kështu, më të rrezikuar janë personat që kanë anomali lindura në veshka, si polistoza renale që kanë gur në aparatin urinar, anomali të kanaleve urinare, uretër shume për dredhu, por edhe njerëzit me rezistencë të ullët, sidomos ato që përdurin cistotikë, kortizinë, pacientët me infekcionet gjinekologike, diabetikë, numëri të cilëve vjenë gjithmonë në rritje. Në të njëjtë në ko, edhe ndryshimet kirurgikale që përdorin kateter të paralizuarit nuk arinë të bëjnë në zbrazin e fshikëzës dhe persona nuk tregojnë regojnë shumë kujdes me i personale. Infekcionet e rrugve dhe posht me janë më të shpeshna të gratë se sa të burrat dhe për arsy të ndërtimit të uretrës që është më i shkurtër dhe më afer edhe kanalit ku nëzirni fekalit. Infekcioni e urinës në zonën e vendit të dytë pas atyre të traktit respirator mund tje të më ishpeshti me problemet të rënda. Femrat kanë një risk më të malë se sa burat për të zhvidhuar infekcion urinare dhe për këto arsye që të regua me herët. Jo qdo kush ka infekcion urinare ka shenja tipike të ti, por kur janë të pranishma të zhvillohen shpejt dhe janë. Urgjence vazhdueshme dhe efort për të urinuar një ndjesit djekje gjatë aktit të urinimit, urinimet dhe shpeshta dhe nësasit të pakta, hezitim, gjak në urin dhe urin gjatë natës e cila është vërtet të tepër. Por përse ndodh kjo dhe cilat janë shkaktarët e mundë shumë dësaj? Sistemi urinar është kryuar për të formuar mbledhur dhe eliminuar urinën nga trupyën. Urina në vetë vetë është sterile, por prisha e mekanizmave normal Në mbrojtje e bëna të me mikrobe të njitëshme dhe të shumohen në fshikzën e urinës dhe më lartë. Infekcionet më të zakonshme të sistemi të urinarën dolin të femrat dhe preke mshikzën dhe uretrën. Infekcionet të fshikzës shkaktohen zakonisht dhe në 90% nga e shëri akoli, një doj mikrobi që gjende në traktin tretës. Të gjitha femrat janë më të predispozuar për të zhvilluar ciste fatale, të cilat mund të prekjene dhe sistemin e tyre urinar, si të mos edhe përshka këtë gjëndjes e tyre fiziologike. Infekcionet e uretrës ndodhin kur bakterit nga zora e trash dhe nga zora juaj mund të kalojnë në uretrë dhe përveç kësaj me qënë se uretra janë në shumë afrë me zonën e fikale, vë atere dhe së mundjet mund tjenë vërtet në gjithsef. Të mos arrojme, edhe persona që kanë infekcione të prostatës mund të kenë veçanërisht infekcione të veshkave të tyre. Por cilat janë faktorët e riskut? Disa njerëz mund të zhvillojnë në më shumë dhe më shpesh infeksione se ata të, të tjerë dhe këta janë: gjinia femërore, 50% e tyre zhvillojnë infeksione urinare në një moment të caktuar të jetës tyre dhe shumë prej tyre mund të zhvillojnë më shumë se një të tjerë. Përdorimi i disa metodave profilaktike mund tjetë edhe mënyra për të shfaqur infekcione. Mosha pas menopauzës, infekcionet urinare mund të shtohen, pasi indet mund të bëhen edhe më të prekshme nga këto probleme. Gurët në veshka ose gjdo loj obstruksionit traktit urinar duke penguar rridhe normale të urinës dhe duke shkaktuar stas. Diabeti dhe së mundjet të tjera kronike të cilat ulin mbrojtjen imunitare shkaktojnë në formimin e gurëve përdorimi i zgjaturit tubave, kateterëve urinare, imobilizimi, qëndërimi për një kohë shumë të gjatë në shtrat pas frakturave të ndryshme, shtatzania dhe higjiena e ulët janë të gjithë faktorë që rrisin shanset për të pësuar këto probleme. Nëse trajtohen me kujdes dhe si duhet, infekcionet urinare rrallë e rëqojnë në komplikacione dhe nëse lijen të patrajtuara mund të bëhen vërtet serioze. Infekcionet urinare të patrajtuara mund të qojnë infekcionet të veshkave akute dhe ose kronike, të cilat dëmtojnë në mënyrë të vazhduesh me veshka të uaja. Êshtë të rëndësishme të mos në neglizhohen këto shenja. Mjekimi bëhet si pas shkaku dhe duhet të bëhet nga mjeku, sepse e një, mjedhje e urinës të mos përdoret antibiotik të ndryshëm të marrë pa rekomandimin e mjekut, gjithashtu, këto gabime mund të bëjnë që të rëndohet gjëndja ju e shëndecore. Mjekimet pa kriteri qojnë edhe në myk dhe dëmtimet të mëlqiz ose rezistencë mikrobiale. Por si mund të parandaluen këto probleme dhe tila? Zdoj individi i kërkohet që të ketë një i personale sa më të mirë të mos mbaj në urinën, por të zbrazim shikëzën sa erë që të ndjenë nevojnë për të urinuar, të pinë sa më shumë lëngje pa gaz, të mos pinë alkohol, të mjekoj në vatrat të tjera të infekcioneve ku do që mund t'i kenë, dhe mbë të prishur grykët infekcionet të veshit hundët dhe rrugët e frimë marjes. Të luftojnë dhe mjekoj në të gjitha së mundjet dhe të të tjera faktorët e higjenës personale. Grashtat zana duhet të bëjnë në kontrole më të shpeshtat të analizave urinare dhe nëse nuk është gjëndja të lëvizin, duhet të paracitin më shpejt të këmjeku. Infekcionet e traktit urinar janë më të zakonçmet. Një analizë viteve 2022 se në vitin 2019, më shumë se 404.6 milion njërës të mbar botëm kishin kaluar një infekcion të tijlë. Infekcionin dole kur bakterit ujnë në rrugët urinare dhe mund të prekin këndohë por femrat janë më të rezikuara për shkak të uretrës femrore. Simptomat mund të shfaqen si me djegje gjatë urinimit, urinimi shpesht, urin e turbult ose erët, urin me arom të fort, një ndjesi e zbrazjes jo e plot e fshikzes ose vimbje. Edhepse antibiotikët përdoren për të luftuar këto infeksyone ka disa mënyra naturale që ndihmojnë në menadgjimin e këtyre infeksyoneve dhe zvogërimin e rezikut të përsëritjes. Urinimi i rregullt mund të ndihmojë në largimin e bakterieve nga trakti urinar, duke parandaluar kështu ndonjë infeksion të mundshëm. Kur jeni të dehidratuar dhe nuk urinoni shpesh, mund të keni edhe probleme të tilla të infeksioneve. Disa prova sugjerojnë nëse arritja e marrjes së vitaminës C mund të mbrojë kundër këtyre infeksioneve. Vitamina C mendohet se rrit aciditetin e urinës duke vrarë bakteri që shkaktojnë infeksione në urinën tuaj. Vëmendje, Informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë, të mos zvëndësojnë në këshilat nga mjeku juaj ose ofruesi i, i kujdesit të uaj shëndetsor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, mase para prake, ndërve ose efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas i da gjonit këtë video, do juftoja të i bunit like dhe të shpëndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që do informohen dhe miqtetu.